Sa herë që përmendim termin kimi, para syve na del tabela e sistemit periodik, ku janë të vendosur elementët kimik të zbuluar. Por si është e ndërtuar kjo tabel, ku bazohet ndërtimi i tabelës së sistemit periodik? Në bazë të përpjekjeve të bërë nga shkencëtar të ndryshëm, ajo që u morë më shumë parasysh është tabela e propozuar nga Mendelejev. Sipas Mendelejevit, vendosja e elementeve në tabelën e sistemit periodik bazohet tek numri atomik. Do të thotë që renditja e elementeve bëhet sipas rritjes së numrit atomik Z. Por në qoftë se do merrej në konsiderat vetëm numri atomik Z, vendosja e elementeve do të bëhej në vijë lineare dhe do të ishte shumë e gjatë. Ne shikojmë që vendosja e elementeve bëhet në tabelën e sistemit periodik jo vetëm sipas një rreshti të vetëm që tregon rritjen e numrit atomik Z, por edhe vendosjen e disa elementeve poshtë njëri tjetrit në një kolon. Ku bazohet kjo vendosje e elementeve në një kolon? Çfarë i bashkon elementët e të njëjtës kolon? Dua të theksoj më parë një term shumë të rëndësishëm. Nuk përdoret termi kolon, por grup. Pra, po të shikojmë tabelën e sistemit periodik, është e ndarë në kolona ose në grupe. Numri i grupeve tregon numrin e elektroneve në shtresën e jashtme, si dhe valencën maksimale të elementeve. Atëherë, themi se elementët e të njëjtës kolon kanë të njëjtë strukturën elektronike të pjesës fundore ose të shtresës së jashtme, kanë të njëjtin numër elektronesh valentore, kanë të njëjtën valencë maksimale. E thënë ndryshe, me fjalë të tjera, kanë veti të ngjashme. Duhet ta theksojmë edhe një herë, sepse kjo do na duhet në përushtrime. Numri i grupit që shënohet sipër secilës kolon shoqërohet nga një shkronjë A ose B. Në kursin e njohurive të klasës së 9 do trajtohen vetëm elementët e grupeve A dhe numri i grupit A tregon numrin e elektroneve në shtresën e jashtme, si dhe valencën maksimale të elementit. Kështu, kur dim numrin e grupit ku bën pjesë elementi, ne dim se sa elektrone ka elementi në shtresën e jashtme. Për shembull, natriumi dhe kaliumi janë dy element të grupit të para. Të dy këta element kanë vetëm një elektron në shtresën e jashtme dhe valenca maksimale e tyre është 1. Atëherë themi që elementët e të njëjtit grup kanë veti të ngjashme. Pra, vendosja e elementeve në të njëjtën kolon bëhet sipas ngjashmërisë së vetive fizike dhe kimike të tyre. Por, po të shikojmë, tabela e sistemit periodik nuk është e ndarë vetëm në kolona, por është e ndarë edhe në rreshta. Rreshtat njihen ndryshe me emrin perioda. Elementët e të njëjtit rresht ose të së njëjtës period kanë numër të njëjtë shtresash elektronike. Për shembull, elementët
e periodës së tretë të gjithë këta element kanë 3 shtresa elektronike të populluar me elektrone. Por kujdes, numri i elektroneve në shtresën e tretë, pra në shtresën e jashtme, nuk është i njëjtë. Varet nga numri i grupit. Meqense sqaruam edhe termin grup, edhe termin period, edhe diçka për simbolikën. Numri i periodës shënohet me numër arab 1, 2, 3, 4 deri në 7, meqense 7 shtresa të atomeve arrin të popullohen me elektrone, ndërsa numri i grupit shënohet me numër romak i shoqëruar nga shkronja A dhe nga shkronja B. Si përfundim mund të themi që numri i periodës është baraz me numrin e shtresave elektronike. Kur ne dim se në cilën period bën pjesë elementi, dim se sa shtresa elektronike ka ky element. Dhe anasjelltas, kur dim numrin e shtresave elektronike, ne arrim të përcaktojmë se në cilën period bën pjesë ky element. Duke ditur si është ndërtuar tabela e sistemit periodik, ne arrim të parashikojmë vetit e një elementi. Mjafton të dim koordinatat se ku bën pjesë ky element. Dhe kur flas për koordinatat, të di se në cilën period bën pjesë dhe në cilin grup bën pjesë. Duke ju referuar këtij fakti dhe duke parë tabelën e sistemit periodik, ne themi se në këtë tabel dallojmë këto grupe kryesore ose këto bloqe kryesore të elementeve kimike. Dallojmë metalet aktiv që janë kryesisht metalet e grupit të para dhe të dyta, ose të thënë ndryshe elementët e grupit të para dhe të dytë A. Dallojmë metalet kalimtar. Metalet kalimtar janë të gjithë elementët e grupeve B. Ashtu sikurse ka 8 grupe A, ka dhe 8 grupe B. Të gjithë elementët e grupeve B që vendosen midis grupit të dyta dhe grupit të tretë A quhen metale kalimtar. Dallojmë grupin e tretë të elementeve, ose blokun e tretë, që janë jo metalet. Po të shikojmë tabelën e sistemit periodik, jo metalet janë të vendosur në të djathtë të vijës zigzage. Dhe, po t'i bashkojmë të gjithë metalet më vete dhe të gjithë jo metalet, shikojmë që pjesa më e madhe e elementeve në tabelën e sistemit periodik, rreth 75% e këtyre elementeve, e përbëjnë metalet dhe vetëm shumë pak, rreth 25%, përbëjnë jo metalet. Një blok tjetër i elementeve janë gazet e plogët. Gazet e plogët janë të grupuar tek grupi i 8A. Pra, të gjithë elementët e grupit të 8A quhen gaze të plogët. Por pse përdoret termi i plogët? Meqense ata bëjnë pjesë në grupin e 8A, numri i grupit tregonte numrin e elektroneve në shtresën e jashtme. Do të thotë që këta element kanë 8 elektrone në shtresën e jashtme. Një shtresë e jashtme me 8 elektrone është një shtresë shumë e qëndrueshme. Dhe si e tillë, bën që këto element të këtij grupi të mos hyjnë në reaksione kimike, pra të shfaqin plogështi. Prandaj quhen gaze
të plogët. Gaze për vetë faktin se të gjithë pjesëtarët e këtij grupi janë në gjendje të gazt në kushte normale. Por, po të shikojmë tabelën e sistemit periodik, zakonisht, në fund të tabelës veçohen edhe dy grupe elementësh që janë lantanidet dhe aktinidet. Në fakt, këta element bëjnë shkëputjen dhe vendosen midis grupit të dyta dhe metaleve kalimtar, të cilët këta mund të paraqiten këtu te tabela e sistemit periodik, duke e zgjatur tabelën e sistemit periodik, por në shumë tabela këto vendosen edhe në pjesën e poshtme. Kështu, duke ditur se çfarë tregon numri i periodës, çfarë tregon numri i grupit, ne arrim të parashikojmë vetit e një elementi, se çfarë vetish paraqet elementi, metalike apo jo metalike, dhe jo vetëm, duke ditur edhe numrin apo strukturën elektronike të shpërndarjes së elektroneve të një elementi, në arrim të përcaktojmë edhe grupin dhe periodën ku bën pjesë ky element, pra pozicionin e tij në tabelën e sistemit periodik.